përshëndetje X-Factor. Hej, përshëndetje. Si quesh, nga vjen sa vjen sheqa do këndosh të gjitha do na. Quam Armel Muzishari, jam 17 vjeç dhe vi nga Elbasani. Sot do të këndoj Hurt nga Christina Aguilera. Okej, okej. Oh, I'm sorry for I'll miss you since you've been away. Oh, it's dangerous. It's so out of line to try and turn back. I'm dead. Shiko, Armeli, për faktin që ti këndon sot, Hurt është trimëri e madhe, por është e pamjaftueshme, është e pamjaftueshme. Armel, unë kisha një gjë. Kjo këngë është ndërtuar mbi bazën e një fraze pyetëse dhe një përgjigje tjetër. Ti gjitha pyetjet i fillove shumë bukur dhe gjitha pyetjet një pjesë të mirë tyre i ke shumë bukura. Përgjigjet si në improvim për fat keq kanë gjithmonë brenda të tyre nga i defekt të natyrës intonative, të natyrës që është defekt i rëndë për momentin, ky është mendimi tim. Armeli, kam frikë se ke marë dy jo, për sot shusho. Unë Arilena, si do që të votojmë, nuk e ndryshojmë do të fatin të të për sot, por urojmë të shohim vitin që vjen në X-Factor. Faleminderit. Shumë suksese.